Këshilli për etik në media në Maqedoni ka dënuar vendimin e presidentit të Maqedonisë Gjorgje Ivanov që gazetar të medjave të caktuara të afërta me ish pushtetin, ti pajis të njëjtit me certifikat për siguri. Ky hap, sipas Këshillit për etik në media, është i patolerueshëm në kohë kur synohet më shumë liri për mediat dhe gazetarët. Sefer Tahiri, antari i Komisionit për Ankesa në Këshillin për etik në media, thot se gazetarët në këtë form është dëmtuar që të friksohen dhe të jenë nën kontroll të presidencës, po ashtu sipas Tahirit, kjo është edhe për shkak të imazhit jo të mirë që ka presidenti Ivanov në opinion. Dhënia e certifikatave për siguri është një akt i pakuptueshëm, është një akt i cili është i pashembullt për një shoqëri e cila mëton të jetë demokratike dhe e cila mëton të vendosë një sistem të shtetit juridik. Mendoj se ky është një akt i cili është bërë për motive të caktuara nga presidenti, me siguri për rikthimin e kredibilitetit edhe në një farë mënyrë ngritjes së rejtingut të ti si zyrtar i lartë shtetëror, sepse dihet që besueshmëria dhe ndikimi i ti nuk e kalon 1% në opinionin publik, jo vetëm Maqedonas, por edhe atë shqiptar, dhe konsideroj që akti i këtill është i pashembull, sepse është i panjohur si praktik për vendet demokratike, për vendet evropiane, për vendet e civilizuara, të cilat kanë për synim promovimin e lirisë së shprehjes në media, dhe konsideroj që dallimi apo në një farë mënyre diferencimi i gazetarëve të përshtatshëm dhe gazetarëve të cilët nuk janë të përshtatshëm ideopolitikisht është praktikë e sistemit të kaluar dhe mendoj që presidenti ka bërë një akt i cili cënon drejt për së drejti mediat, cënon drejt për së drejti punën e gazetarëve të cilët duhet të operojnë me informacionet të karakterit publik dhe duhet të operojnë me informacionet të verifikuara. Në ndërkohë, drejtoresha e Këshillit për etik në media, Marina Tuneva, thot se lëvizjet e këtilla tregojnë se ende po ndikohet në profesionin e gazetarit në kushtet ku liria e gazetarve në punën e tyre dhe garantimi i profesionalizmit të tyre është prioritar. Ovoj potek od strana na predsedatelot i njegovite službenici lesno može da se razbere kako obit zastavanja na cenzura. Ky veprim nga ana e presidentit dhe zyrtarëve të tij lehtë mund të kuptohet si tentativë vendosje të cenzurës në punën e gazetarëve, veçanërisht kur bëhet fjalë për çështje me interes publik. Është i mirëseardhur fakti kur nga ana e atij institucioni, nga ana e presidentit është treguar një përkushtim ndaj transparencës në punë e institucioneve dhe të dëgjohet mendimi i gazetarëve. Por rruga që ky mendim të dëgjohet do të duhet të jetë përmes dhënies së atyre certifikatave, që hasën në shumë kritika nga në opinionit të publik. Në këto kushte duhet që të garantohet e drejta e shprehjes së lirë të gazetarëve, raportimi i tyre profesional dhe i përgjegjshëm për çështjet që janë me interes në publik. Po bëhen këto lëvizje të cilat plotësisht mund të kuptoheni si tentativë për presion nga ana e gazetarëve, thot Tuneva. Për ndryshe, pasi që një veprim i këtill bëri jehon në media, presidenca ka theksuar se gazetarët janë keq kuptuar. Për këtë veprim ka reaguar edhe shoqata e gazetarëve të Maqedonisë.